Mirë mbrëma, liebe Zuschauer. Ju përshëndes si çdo të honën. E nisim me folë edhe pak shvicërgjyq, gjermanisht Zvicrës, se lidhet kjo me integrim. Faleminderit për interesin e juve si e këshirni emisionin EPI. Sonte i kom ftu si gjithë do musafir të mrekullueshëm edhe me një histori interesante, se gjithkush e ka një histori interesante. Arbnura Hasani edhe Bardhyl Ademi. Faleminderit që e keni pranu ftesën edhe jeni ardhe. Mirë se gjej, faleminderit që na ke bërë ftesën, është kënaqësi me qenë prezente në emisionin tënd. Faleminderit. Edhe unë të falenderoj shumë për ftesën, edhe për një me është kënaqësi edhe emocioni veçantë mu konë në emision. Te. Faleminderit shumë. Emisioni EPI zhvillohet me ndihmën të sponsorëve. Hajde ta këshim pak kush është Cika. Arbnura, me 3 fjali kush jeti? Unë quhem Arbnura Hasani, jam e lindur në Mitrovic, 1983, që nga viti 1992, së bashku me familje, jetoj në Zvicër, dhe me thonë ka marrë në moshën 9 vjeçare, punoj si këshilltare juridike, jam rritë pjesërisht në Vales, prej momentit që ka marrë në Zvicër. Alvesh pak e ku ken pikat 3 fjali? Nuk e dita. Harrova me cek që jam la fazone, kjo ke vetëm për me pas një ide publiku se që jam. Dhe me thonë, jam rritë pjesërisht në Vales edhe i kam bërë studimet e narta në Gjenev, punoj dhe jetoj në Gjenev që disa vite. Edhe faleminderit shumë se ki marrë që të rrugë të largët, ki bo 2 orë me kerë, edhe e ki pranu ftesën. Kjo nuk është kur gjanë krasim me mundin edhe punën që e ke bote, për me nënderu gjithë kombin shqiptar edhe me full gjuhën tonë aqë mirë. Është vërtet kënaqësia imja me qenë këtu. Mo bre mos jam kuku, faleminderit shumë. Bardhyl, ti e burr, burrat nuk folin qatë shumë, ti veç 2 fjali i kije. Me prezentu veten. Se di, më nuk më karo, unë zakonisht pulli shumë, so keni punkt më po dhe në internet, unë jam Bardhyli, kam lindë dhe jam rritë në një fshatin Grej me Ferizaj, edhe jam që nga fundi vitit 2012 jam në Zvicër, jam i martu më papi 3 fëmijëve, edhe jam ideali që ka njerë për një me pjo shkaj nervana për Instagram me tashkove të fundit edhe në TikTok. është kënaqësia jam, ja, për një me kënaqësia veçantë, sidomos me një zviceronë se full Shqip, ka të shumë, të edhe se të kam edhe që mirë edhe jem me të vërtet e nderume. Faleminderit. Faleminderit për edhe për ftesën. Dhe përse që këna me kalu mirë. Unë me, kesh ka harrejt, ti ma ki pru dhurat, po dhurata
Okej, pe grus tone i maron vet shumë të bukur. Që në pak që të? Po vëllaj, tu bukur. dollë të dera më ka dhonë shpejt, se në zban me shku dur thot, zban me shku dur thot, këtë dikon edhe më të përgzu për emisionin, është pak si një shaj, në është ta pëlqen ma mërë nesë, pëlqen shumë. Faleminderit shumë. Që ka emrin gruaja jote? Besmire. Besmire, faleminderit shumë se fort e bukur. Arnur, ti ma dërgove historinë tonë edhe ati si qatë që jo që ditë, po qatë që më ka ardhë mirë si e posh si ma sop ton jetën ti e marrë vesh me shkollime. A mu kjo është një visajpme? Vunti? Një jullë Një aftësi. Po, si aftësi. Hajtë edhe herë t'ja nisi. Kjo është një aftësi shumë e madhe, shumë ka pëlqy, po licoj pak si ma ka dërgue Arnora. 4 vit shkollë në Mitrovic, në të dyten erë në Zvicër, me prindrit e me vlau edhe me motren. Shkolla për të ka vazhdue në Valis, dhe i 96-ën, dhe në që ta nuk e koptova une, ta shapet që apet unë e Zvicrane jam. Ciklin e orientimit, shka është kjo cikli orientimit? Klasa në Valis që cikli orientimit është mas 6 vjeqarës. Klasa e 7-8 është e obligume në Valis, klasa 9 është për ata që dojnë me bërë, po quhet cikli orientimit. Që në thashtë është një periudhë shkollore ku trit e zgjedhen a dojnë me bërë gjimnaz, a dojnë me bërë shkollë profesionale, apo në qëfar rrugë profesionale dojnë me zgjedhë pastaj. Pishe, asu nëse kom ditë këto. Këtu, për shemull, në pjesë gjermone, ka klasa 10, se 9 vjetë janë obligushme, klasa 10 është për me gjetë, ajo është për me vazhdu, me gjetë zanatën, ka potën me shku drejtimin, a gjimnazin, a ku dush me shkuve. Kjo është halet tjetër qka. Dhe me thonë kjo klasa 7, 8 edhe eventualisht e 9 quhen frangjesht cikle d'orientacion, me përkëthy shqip, i bjen cikli orientimin. Po, tamon, pi bjen qashtu. Falë se pak se kuptova, thash ma mirë dves. Tënqi, 98-ën dhe në 2003-ën në gjimnaz. 2003-ën dhe në 2006-ën bachelor. Bachelorin, që shi duhet shqip bachelor. Bachelor, prej anglisht se kemi marrë edhe një fjallë të duket. Pej 2006-ës dhe në 2009-ën në gjyqë. 2010-ën një kurs anglishte në Londër. Në 2011-ën shkollën avokaturës. Që edhe qashtu po vazhdojnë hajt. Une shumë jëmë qëdit edhe më ka dhonë një nëzëtësi si një gru, e që hajtë, në shkollë e po vazhdojnë, e po mëson, e bosh avokate, e bachelor, e krejt, shumë ka pëlqyje. Sa vjetë të ti që tash në jetën tonën, i e marrë me mësim? Arbnura pas ka ma shumë shkollë se unë e vjetë si kam. Respekt, Arbnur. Nuk e kom shtru atë pytje vetës, po i bjen shumë vite. I bjen mas, dhe me thonë, 5 vite gjimnaz San Mores. Vales është gjimnaz vërtet shumë cilësor. Pastaj bachelori juridikut 3 vite është minimume, në fakt. I bjen 8 vite. 2 mastera, i bjen 3 vite në total, 1 vjetë gjysë cili, 19 vite, edhe shkolla avokaturës, për bjen gati 12 vite jashtë shkollës të obligume. Me ishtu edhe 8 vitet, për bjen në 19 vjetë, gjysën e jetës të me pas në kalu duke mësu, o mësove diqka rut. Pash, respekt. Bardhyl, gjithë meret goja, me emnin tonë, kalzova dhe ma heret, po që më ka interesu të në herë qëfar kuptimi ka emni Bardhyl? Emni Bardhyl, shkurt edhe shqip më të spiku si dhe mos në gjutone, bardh është në gjyra e bardh, edhe yll
është sigur kuptimi i yllit. Ylli i bardhë. Do më thonë, se në gjyshit tem kur kam lind, ju kam do sikur një yll i bardhë. Nuk e ka ditë se çfarë, so i zika me i dola, mo. Do më thonë, është kuptimi i yllit bardhë, ose për ndryshe është edhe shumë emën i lashtë. Anë mbreti bardhëlla, të tjera të gjonë, nështë ardhëra pak ma mirë dhe në mëse i ka ledzuve. Shumë për m'pëlqej ka. Masi e përmene babgjyshin, që ka marrë në mend për i babgjyshit. Shumë ma i men, sidomos që të nuk e dhja është ka kjo onë, nuk peshën kam i këto. Qaty. Këto nuk e kam për babgjyshit si shajt keqe, por shumë shajt mirë, se të lujt me to, aj, kore rame ti pos shpirti se tash mo koti që 20 vjetë ka vdek e kam si shajt mirë se kur e na e kena pos qefin për me lujt e ju bo ma fmi se na ka lujt me neve po një njëri respektum në ashtan kej qytetin tënë edhe kam kujtime shumë të mira rot shumë kam që mi anis me shkep në ashtat skadët e misioni shumë amo kam kujtime shumë të mira pe Kalëson në najë rast. Po për shambull të kjo rasi i sakt se si jam vro këto, e na kon të lujt, na thujna më shef sa, na për shpe, edhe ta shonë të ikë për me shku me fitu në lojen, jam rëcu dhe kam ronë në maqin tesha, edhe ka plasë gjoki, më sanina këto. Ka shumë sene, shumë kujtimet mira. Ti e ardhi i rritun në Zvicër? Po, një morë me 23 vjetë koti, 24 vjetë në Zvicër. E mardhë, koti 9 vjetë për bajnë. Ti ka bo kërruja letrat, po? Po. Sot i ka lyp? Bajt, nuk më ka lyp, se mi ka lyp, nuk më ka lyp, heq po jem të pagu tani jetën për atë letra, jam denu shumë keq për atë letra. Jo shumë keq, po... Ja, shumë mirë, pak hajgarët me një onë, se... Po, njëherë një fotografi e të grusë tonë dhe ti me të bashkë. Shumë e lezetshme ish. Shumë pëlqej. Po dhoni berot, jam e lezetshme, së më nëshme të që Sa shmojën e ti për mu i e burri huj, në burri tam mu i mi po. Shëtitën me loqët në dhe dhe ti bashkojnë dy shpirta, një qeft. Unë e grunë teme një që shkojnë akon shumë të vogël. Mirë po nuk jena, që me thonë, nuk jena dashërunat kohën e vogël, po me kohë, me kalimin e kohës. Vynë pak mund, pak po... E paska, apishini, si paska edhe pa lyp di shka. Ja. Qëse... Ka pa lyp edhe. Dikush thët, gjoma një nuse t'i bëj letrat. Unë kam lyp shumë, e kam lyp mas për odesh me mësu me bo pasull. Pasullin me bo qushë banon e jem, se për ndryshe s'kam bazo ko një bëj kushtëv, pitët, o desh mi bon shumë të mira se shjetë dhe rezultati. Në qëse si ka posë këto senë, unë të ja kom para kushtët ma të bora për më martu. Kur i e nisti, në shtator 2012, marë në Zvicër, që shje përgatit? Vëllaj rot, pak kohë e gatë për me ditë bashkë në atë moment, vëtë se e di atë natë se kam posë më njësë nesër në Zvicër, ta ka zikto është pak edhe si me humar. Unë e kom nej di shka si ish nalë struja, ish nalë ujtë? Unë nalë struja, unë nalë ujtë, nuk e di pekuj në bashkë që to kështë e kalëzu. Nuk e di kështë e ka kalëzu këtë sen, veç në që se ka kalëzu nona jem, se kam këtë historit në qef me nonën, edhe nuk është dishka se është marë, nona atë nata më ka vënu kusijen për mi shpëret, ma kanë rejtë ujnë për më la, ja pa për cërk nuk kina posë për një bakal, si gjithë shka €1 dhe me ato jam la dhe ka marë se për një me 3 dit, para se me orë nuk ka posë rrymë. U pas në lë rrymë, a mësë ani kur s'ko rrymë, s'ko bëllerë, kur s'ko bëllerë, s'ko ujë, kur s'ko punë, s'ko pore, mësë me posë milësën të pite, edhe pas uli pa mishin e tërtë, nuk shkanë, unë e kam atë zhëndri. E që kjo, ka njëherë në Kosovë ndodhë, bashkë atër këtë vynë, në alet. Puna integrimit. Ta shti që 9 vjetë në Zvicër. Ti të gati 9, ti që... 28 vjetë. Ue, hajt. 20 hajt. A i një të integrumë, arpënorat, ja je integrume? Mendoj që pu. Prej momenti që njeri jeton një vend ku e flet gjuhën mas pari, unë e flas gjuhën frenge si kur gjuhën shqipe, nështë edhe pak ma mirë se jam shkollu në gjuhën frenge, pastaj e një historinë e vendit, e një vendin përgjithsi, interesohet, ka shoshni
me njerëz të venit këto. Edhe në mënyrën qysh jetojmë, besoj që e kom përcjell një këshill babit kur kemi ardhur në Zvicër, nuk e kemi ditë atëherë se sa kemi me nejt. Në 92-ën kur kemi ardhur u kanë një situatë shumë e pazakonshme në Kosovë. Edhe atëherë shpresoj shumë që kena me mujt me fitu pavarësinë pa luftë. U kanë një periudhë krejt tjetër. Edhe më kujtohet babi kur kemi ardhur në Zvicër na pa të thonë, nuk e di sa ku kemi me qëndru, nështë 6 muaj, nështë 2-3 vjet, që ashtu ka një qëllime. Po, e keni fatin, me kanë një vend ku populli e gëzon një kulturë dhe një nivel tjetës të mirë, mësoj një gjuhën, merr një shprehi të mira, runi vlerat e mira shqiptare, runi identitetin e juaj, po njëkohësisht merrni krejt çka ju duket që mundet me ju pasuru. Edhe në më vogla, besoj që e kam pas më lehtë në familje kam fjalën, se 9 vjetë fëmija mësën shumë letë një gjuhë. Për shembull anglishtën, unë më ka dashur më shumë përpjekje për me mësu, se sa franglishtën. Se në moshën e vogël shumë letë i kap gjanat, shoshnohesh me fëmijë, shumë shpejt, do me thonë, mësohet gjuha e huaj. Edhe besoj që kemi një integrim mirë, përsa i përket marrëm pjesë në jetën profesionale këtu, menaxhej disa biznise, jam këshilltare juridike, marr pjesë në jetën shoqënore gjithashtu, jam sekretare në një shoqat ku bëjmë shërbime administrative, së bashku me motrën edhe me një shoqe zvicrane. Besoj që krejt këto elemente dhe mënyrat që bëjmë jetën, jam një lloj prove se kemi një integrim të mirë. Që po të kallëzoj për mua është një ndjesh shumë e madhe, si e ki pranu ftesën, ti ki shkollë 2 fish që sa une. Ta është ti shqiptarët kujtojnë a Zvicrant, kanë shkolle, kanë dije, kanë kulturë, kanë, po, që, ti ki shkollë ma shumë se une, shumë ma shumë. Edhe dëshiroj me theksu një element se shoqënia shqiptare në vitet e 90-ta e ka pas më të vështirë me u integru, se thash në familje tonë kam pas halle tjera, prindët e mi për shembull nuk kanë ardhur për me nejt 30 vjet në Zvicër. Edhe kam pas obligim ju ndihmu vllaznive, motrave që kanë metë në Kosovë, që kanë pas nevojat ndryshme. Edhe në gjeneratën tem jemi kanë për shembull në gjimnaz, 1000 nxënësa, në Sant Moris jemi kanë 5 shqiptar. Kur unë kom përfundu gjimnazin, kom punu gjatë verës në sekretariat, në atë kohë që kanë fillu mu ba 12-15 nxënësa shqiptar. Dhe me thonë ka fillu tendenca me u rrit. Në cilën vit o kuna jo? Në 98-2003. Se gjimnazi Sant Moris është 5 vjeqar. Dhe me thonë tash nëse analizojmë 3 shqiptar që janë tash, janë të shkollu se cilën herë ma shumë, se prindët e tyne janë të integru ma shumë, punojnë, edhe nuk e kanë ma halët me majtë krejt farefisin që që kanë pas prind shqiptar në vitet e 90-ta, po tash edhe situata në Kosovë me qenë se edhe pse Kosova është shtetë në zhvillim është më e mirë, njerëzit atje e kanë një status ku një pjesë me gjithat punan, kanë nevoj prapë për ndihmën tonë, po me gjithat e kanë një status edhe një gjendje financiare më të mirë, se në vitet e 90-ta që s'kanë mujtë me punu, pa të mbyllë shumica vendeve të punës. Dhe me thonë, krejt këto elemente edhe zhvillimet në Kosovë kanë pas një ndikim në integrimin e shqiptarëve në Zvicër. Normal. Shumë letë është për një 3 sot, për shembull me bo shkollim, edhe me u integru, me bo një jetë cilësore, se sa në vitet e 90-ta ose edhe në 2000, me njëherë mas luftës në Kosovë. Mirë ki, se janë arë me një qëllim këtë tjetër, atërë, edhe po mdoket në vitet 90-ta, ja kanë njësë me bashkim familjar, ka dal dole, mi marrë edhe familjen, kush o kun sezonjere, kush o kun. Kryesisht, vitin 90-91, shumica e njerëzve që familja dhe një njohum, janë mes viteve 90 dhe 95, nështë që kanë ardhë kështu në numër të madhë. U kanë edhe një flokës gjatë luftës në Kosovë, po një pjesë e tyne janë këthy me njëherë mas luftës, sepse u kanë iniciative t'ilë prej Zvicrës, po shumicat janë që kanë ardhë mes vitit 90-95, e kam fjallën për gjeneratën që kemi ardhë, dhe me thonë, në kuadrë bashkimit familje. Po që atëherë ka pas edhe shumë, pej 90-91-ës ka pas shumë edhe si janë ardhë pej luftës.
ka pas... Ish Jugoslavis, po. Qysha atëherë se, në fakt, prej 1989 ka fillu mu degradu situata në Kosovë, prej që është tërhjek statusi autonomisë Kosovës, edhe shqiptarët gradualisht janë largu prej punës, gradualisht pastaj ka pas të rritë cilët i thërshim për me shku me bo shërbimin ushtarak, edhe nuk dëshin me bo ato që ju kërkejke ushtria e Serbisë në atë kohë, Jugoslavisë. Do me thonë, ndërlidhet me vitet 89-90, ndërlidhet me fluksin e shqiptarëve që kanë ardhur këtu. Të parë që janë njoftë, edhe pse ka pas edhe sezonjar, nëse ju kujtohet në vitet e 80-ta, unë kam familjar për shembull që kanë ardhur, kanë punu 6 muaj, 9 muaj dhe janë kthy në Kosovë. Ata sot e asoj ditë jetojnë në Kosovë, kanë ardhur vetëm për shkak se ju kanë përgjigj një nevojë të Zvicrës. Zvicra ka pas nevojë për krah punëtor. Fuqi punëtore në domenet ndryshme të ndërtimtarisë, kryesisht edhe të bujqësisë. Se unë të thëmë po, se unë atër jam konë fëmijë. Va, e kom nëjë, si o konë qërto. Kemi raste, ka egzistu ajo leja qëndrimit sezonjerve, më duket ka qenë leja qëndrimit A. Edhe në atë ko është interesant me theksu se në atë ko shqiptarët kanë ardhë për mjë përgjigj një nevojë në Zvicër. Për dalim prej familjes teme dhe njerëzët që kanë ardhë pastaj për arsye politike ose të pasigurisë në Kosovë, në ato vitet, para vitet të 89-90, kanë ardhur njerëzit shqiptarët edhe kanë ardhur mënyrë krejt rregullt, e kanë gëzuar një status të mirë, edhe kanë qenë shumë të respektuar prej zvicranëve. Po, e ti je. Bardhyl, mos u mërzit. Jo, nuk po mërzit në po. Po më duket unë shumë serioze, jo ka më shdesë Bardhyl, na? Nuk po përshtatet me hortin tem, ka që serioze këtë punë. Me gjëse, unë kam... Shlirë. Serioza, mo e shty 30 sekunda, moj me najtë serios, moj me full dishka. Ja nisë me të këci këmo. Rekord e kam po t'i kura. Rutë për bojna një baraspesh, unë e serioze, Bardhyl ma që sharak, kështu e kjo emisionin shumë kompleta. Po, Bardhyli është arma vonë në Zvicër. Edhe unë e di si ti, Shvicër ty që din shumë mirë. Për me në imin tem, fort mirë e din, se nuk je që kodë gatë. Nëjse edhe ko bashkë shkurt jo, po, sa je integrum ti? Allah e rrët, ma mërmenjo se jam pak ma shumë se që dohet të integrum. Jo, për një me hajgarët milion më një onë, unë e kam vrejt këto dhe të shumë bashkë mëshatorët me të se kanë orët njëtën gotësit, njëtën ku në Zvicër edhe që shmë tonë qëllimi ty në maj madhe është me pas një jetë pak ma të mirë në Kosovë, me kriju, për shumë me mbo një shpit mirë në Kosovë, mundësisht me kriju një biznes në Kosovë edhe që to të anë në ngeci e rajnë pak vetin se mujnë mu këthy. E unë qëtë problem që është në fillim e kam do, në thënë e kina do 10 dhe 10, unë i kam do 10 veç se për mu këthuj muj me rajt vetin për shambull, ose muj me abo qefin vetit. Amo personalisht këthejna se ku Bardhyl. Unë e di se që se vendosi mu këthuj do na me gjithë një grua tjetër, se gruja nuk më këthejet se ka linë dhe u rritë në Zvicër, edhe fëmija për shambull. Mase veç djali i madhe, jo i kopezia, ta ninke, ja ka fillu shkollës, ta ninke full, su ku Shqipen e full, edhe Gjermanisht në tash, në më thome, me kindergarten, që është para semjanis, para shkollor. Edhe janë shumë të sene, shumë të faktor që lidhen, edhe ti nuk i qare pa u integru, se jetu jetun qëtë vend, edhe nuk mund është ti me ndryshu një vend të krejt për tyje, po ti dush me ndryshu për qëtë vend. Ose për ndryshe, në visht aeroplanit edhe të shpia. Jo, për një me do të mu integru edhe ma marmenja se mundet mu marrë një shambull se integrimit. Shka është pra integrimi? Shka është për ty personalisht integrimi? Për mua integrimi është mi u përshtot ligjëv edhe regullave tjetës që ati vendi ku tjetën e para. E dyta, mos mu anu shumë nga qaja që ku jetë jetu ti edhe tash unë e të bona artificial i ati veni. Unë jam shqiptar edhe moj vetin gjithë mund shqiptar
jam një shqiptar që ma më armenja se ka me mujt me mri një sukses të mirë në Zvicër edhe mi u kalzo dhe Zvicëranve, po mi u kalzo edhe bashkatetorëve të mi se na mujna me mri në këtë vend. Edhe pse jena në vend të huj, na mungan veni jonë dhe krejt, na mujna me mri edhe mujna me posë shumë suksese, shumë të mira në vend të huj. Po. Se sot do kuft për shembull nështë për fëmijët e me, nëse nuk kam u konë vend i huj, se ato e kanë vend lindje. Se ato nuk kanë lindë Kosovë, për që ato i thujnë vend lindje, ato nuk kanë lindë Kosovë, ato vend lindje kanë Zvicërën. Po rrojt e pora i kanë prej Kosovës. Ato rrojt, a mi harru ku të integrohesh? Jo, definitivisht jo. A jam të Jo, akord me ty. edhe një sen që ka unë duna me thonë mas shumëti. E kam shamull për fëmijëve të me. Fëmija kanë me shku në shkollë edhe kanë mu rritë qëto. Fëmijët e tonë deshtën nëse s'deshtën kanë me mësu gjuhën, kanë me mësu regullat që janë të jetun që shtetë. Se djallit tam s'ka shka me interesu se qysh qëfar regula i ka në Kosovë. Ka me interesu regullat qëto se qëto ka me kalu jetën. Po fëmijëve mundësisht mi u folë sa ma shumë në gjutë nanës edhe të babës, edhe mi javë majtë, mi u kalëzu se pe kuhit vinë. Se për një me është edhe pak e ramë për neve, unë isha shumë tash që janë 12-13 vjeqarë, kur shkojnë Kosovë, atë ka pak edhe i ngucin, që s'pëtin me folë shqep, mirë po ka pak edhe i nervozojnë me qatë ngucin, ose me qatë cytjen që ja bojnë këta se. Mu për vetëm kështë ardhë marrën që se fëmija jam kështë thonë aj babi, se unë nuk jam femën, unë jam mashku me thonë aj babi, me thonë fjallë qysh dohet taman shqip. Mësën javë gjuhën shqipe, se kër e ka gjuhën e nanë, se full mirë, a i ka me kuptu çdo gjuhë tjetër ka me mësu. Unë e ka marrë me asë një fjallë, e kam bo një kors, kam mësu hoktaj që qysh follet në Gjermani. Që do që flasën e fakt, Po që follet në Gjermani, unë e kam marrë në Zvicër me 23 vjetë, do më thonë mas 23 vjetë unë e kam rri edhe mësoj, nuk e kam problem për gjuhë, të në kena komuniku dhe zisar nuk e kam me 23 vjetë e kam mësu gjuhën, fëmija se kam janis pej zero, se pa tjetër se kam e mësu. E mo problemin e kom mu këthy edhe një herë të gjuhë nanës, e për mos mu këthy edhe një herë të gjuhë nanës, mi a majtë. Po, që kjo është interesant, ti lajmërohesh për një kurs, po ku s'ta dish gjuhën e nonës, e thotë edhe mësusin në shkollë, ku s'ta dish gjuhën e nonës me shkruaj, me lexuaj, me fol tamam, s'mundesh me mësu as gjuhë tjetër. Definitivisht. Normal se s'mundesh as me përkthy, as me kuptu as. Mua po më pengan edhe një sen shumë që kam karo me po nështë pak keq me thonë, po në ishë nonat shpesh në për shqitori këto, se në për qendra tregtare, fëmijëve, ama problemi është se edhe nonat nuk e full gjuhën mirë shqip, po i vjen marrë mi thonë fëmijës vetë mëse prek. Mëse prek shqip mi thonë, ose jo mëse merë ato. Më kër janë një zëtë nana në të gjuhën, si nuk e din të edhe nuk me din Gjermanisht. Nine lasedas, lasedise, e kanë edhe theksin, po edhe fjallë nuk e nitin të i dikon, pëse nuk pëthun gjuhë tona, apo të vjen morë si e shqiptar. Folni shqiptari një. Shqip folni, do të një morë e ruti folni shqip. Edhe... Janë shumë cene, shumë faktor që ta në masanina banë bashkë edhe me kohën ta në javë njësim ka pak edhe mja po edhe shërë. Që? Shka po thamë, nëse nesër fëmija jam zdin me folë shqip edhe dashurot me një shqiptare pe i Kosovës, me një qikë. Gjuha dashuris aty është. E gjuha dashuris. Gjuha dashuris. Po, hajda ja po, mirë ki, hajda gjuha dashuris. Po jo, mirë ki. Po atë martohen ty djemët me shqiptare? Ma marrë një që po ku me ditë në. A ki qef? Qef kam. E mu martu me Zvitrane? Me zezake, me kinese? Se jo, kore dëmë pse jo. Bile bashkë kishtë dalë kombinimi mire, për shamë fëmija me janë bjënd, janë të barë, më nga mu se dhe një vëgëll bjënd, edhe mu konë edhe një që është. Shin dalë kinder shokolade? Afrikanë kishtë dalë një hotel shumë e mire. Bashkë kom qef me ditë pe juve. Qysh matet integrimi? Qysh mund është me thonë për shemull, po jo me integrume? A e mat me metra, me kila, me qapët i jone? Qysh e mat? Për mu integrimi është një nocion një gjonë, që definohet me disa kritere.
Shumë është një fjallë e madhe, tepër. U tha ma herët për shembull respekti i ligjeve, unë mendoj që kriteri numër 1 është njohja e gjuhës. Sepse gjuha na mundson me komuniku, edhe me kuptu çato ligje. Me kuptu çato ligje, me kuptu njerëzit, vendin ku jetojmë. Do me thonë gjuha për mendimin tim është kriteri numër 1. Kriteri numër 2 për mendimin tim është pjesëmarrja në shoqëni, në ekonomi, në jetën shoqënore, në aktivitete kulturore, shoqëninë me pas të ndryshme. Për shembull, unë kam qenë gjithmonë kundër komunitarizmit, shqiptarët me najtë vesh mes vete, spanjollët vesh mes vete, se për mu është një plus i madh, është një fat që e kemi me jetu një vend tjetër. Unë jam e bindun që nuk e kisha pas sot as kapacitetin që e kam, as qiltërsin që e kam, si kur t'isha rritë në Kosovë. Qasja me një kultur tjetër, bisedat me thmi që e kanë një edukat ose do vlera pak ma ndryshe prej t'mijave, unë e besoj ku morë diçka prej tyne, prej Zvicranve, Zvicrant kanë morë diçka prej meje, edhe rezultate pastaj del ma i mirë. Tamam. Unë mendoj që është një fat edhe për Zvicrën, me pas një komunitet që vjen me do vlera të mirë felta, se populli shqiptar vërtet i kemi do vlera shumë të rëndësishme dhe shumë të mira. Edhe të lashta. Edhe të lashta që janë vërtet Qa të me thonë kjo fjallë të lashta? Vjetra. Vjetra. Të vjetra marathoj. Jo të vjetra për shembull s'ku një plak që është e vjetër që hic me kaçarole, pa të lashta janë. Si kanë te kalu shekuj e shekuj. Shumë shekuj edhe kanë me gjithmonë rrotë të njëjta, të lashta. A kjo fjallë me gramatinë. Edhe rroti të vazhdu mu integru. Ale kam fundru që me po. Po që kjo emision për mu është fort i mirë, se do është të me të thonë dishka po këthejna, po për fjallit që të fjalli një herë dhe në fund, shumë është i mirë se edhe unë mësoj e për shumë sena që të lashtë. E kom në i për se kom ditë që të me thonë. Edhe unë jam shumë krenare, pse imi në Zvicër një me shumë multikulturor. Ka shumë, sa nacione i kemë në Zvicër. Gjithë shka gjonë në Zvicër. Po dhe do të kësije, do të mirë, po të i mërë, që si cilës nacion mërë i të mirat. Edhe jam shumë të akord me ty, si shqiptarët i kanë shumë do tradita të lashta. E keme bujarinë, e keme jashtë zakonisht zhvillume. Po. E keme institucionin e familjes, cilin e rujmë edhe është në njërë pozitive, do me thonë një ngrohtësi, një harmoni, që zhvillojmë përgjësim familjes shqiptare. Për shembull, unë edhe kur kam qenë në Angli për në 2010 për kurs gjuhës, për dallim prej shoqeve që i kom pas të Francës, të Argentinës, të Brazilit, kom taku 3 prej vendeve të ndryshme të botës, ka qenë e pa mundën një herë ose 2 herë në ditje mos mund dëgju me familje, veç me dita janë mirë, si po kalojnë, dhe me thonë edhe pse u kom vëlla dhe motra këto, nuk është se kanë me vetëm, po prap është thjesht një dëshirë me rujt një lidhje, është një shpreje që gjaku uj nuk bëhet. Jo, afërsia, jo ngrotësia që e familja e ka të rëndësine vetë. Kemi mikpritjen që kemi një mënyrë tjashtë zakonshme zhvillume, nuk e she gati të asë një popull. Dhe me thoni kemi do vlera shumë besa fjalla e dhonë, hale ka rajonet të shqiptarët edhe familje ku fjalla vlenë ma shumë se në shkrime. Edhe mund pëlqen ajo shtërngimi dorës që e ka të rëndësine vetë, edhe që prej momenti që të ka këqyr njeri unë sy edhe të ka jep fjallën për diçka është evulos në ajo gjo, pavarësisht prej letrës, mund pëlqen këto vlerat tradicionale. Edhe mu që kjo më pëlqen shumë, se tash për shembull në Zvicër, edhe në Zvicër okun kjo edhe është hala, edhe është në ligj bile me shkrume si ja vlen edhe kontrata punës për shembull me handshllak, me ndorë. Edhe mu shumë pëlqen. Po më duket gjithka kjo po të me hub sot. Ja ka nisë veç me hub. është dëpsu se me hub si shapajtu me ty që ka hub, ama është dëpsu shumë kjo. Shëshnia është në zhvillim, dhe gjona po evoluojnë, po ende ka vene, për shembull në Valjes,
më me konfirmu se ndo vene, ose ndo vene të pjesës gjermanofolse, këtu në Zvicër, ma shumë vlen shtërngimi dorës se në shkrime. E kom përjetu edhe në Nashta ke marrë për shqiptarëve në Zvicran, ku me ditë? Ose nashta në kohën kur shoqënia nuk u kanë organizu me në shtetë, shqiptarët kanë jetu në këto vene edhe kanë lënë. Ose edhe Zvicranti kanë vetë, ku me ditë, diçka ka. Jo, do të me mojtë besë, unë për vete e mojtë, për shumë shpesh e ja besën vete që kam janis me mojtë dieta. Interesant. Në tonë asanët nështë e mojtë bezën. Vetët së përmojmë ja mojtë bezën. Qësar jam të thonë, përdojl, vënëja menën, a më bëtë javës. Së përmojmë e mojtë. E shkenda, shko. Të shkenda. Se kucojmi përmenë se kom sponzore, shkenda të bovën me cika beauty lounge. Kjo ke veç hajtë. Me përmenë edhe njëherë cikë me përmenë, se zbonë. Bardhyl që 9 vjetë Zvicër. A e bo Zvicran hala? Jo. Shqyqyr. S'ka mu bo korë. Që besën që për në korë zë vëta japë që nuk ka mu bo korë. Qa jo. Ka mu bo i do beshën për shtetin Zvicran, ka mu për shoqënin Zvicrane. So përshën ti e shqiptar? 100%. A së ndru që nuk jam. Me fese, me farë jam. Pasaportin e Kosovës e kam. So përshën ti e shqiptar? Unë jam 100% shqiptare, po Zvicrën e konsideraj si venin tem. Që kjo përgjigje. Që shkolla shka për? Dëshiraj me theksu se për herë të pare këm realizu në 2003. Prafërsisht besaj e kisha kalu gjysën e jetës në Kosovë, gjysën e jetës në Zvicër, shkum pushem, nuk e di qysh, kur këm hinë kufit Zvicrës, prej Italis me kërë me familje, instinktivisht, e këm thonë prenderve, ma në fënderë dhe në shpe. Instinktivisht, edhe për herë të parë, baba e më kësy edhe më ka thonë, qërë tha që dhe me thonë, kër njëri e kryen një lidhje. Te Arbnur, se po të ndërprej, te Arbnur je që 28 vjetë në Zvicër, edhe kijat në djenjë, unë ma marrmen se është ketë normal për tyje. Unë jam që 9 vjetë Zvicër, po kur ti pe Italiës në Zvicër, kur të këthejna, të qysh... E të në shlirona, dhe pse e di se i kam do reklam të shpia pa pagua, kur këthejna apet dy qysh shlirona. E njëjta sa në shkurt nisna për Kosovë, veç e nolina, i thojna siguresën edhe nisna për Kosovë dhe shlirona te kur të mëri, si t'hin kufet Kosovës edhe ato e shlej frymë njëjtë. Mirë po kur të afrot ko edhe për mu këthuj të knejna, tere kur t'hin Zvicër, pak si nërë, masane kur t'hin Zvicër e liraj frymën edhe për një men, odhone një natash. Shumë rahat të dhe. Unë lidhje me integrimin, dëshirej me theksu diçka se është një proces i integrimit. Nuk vjen mrena nate, as mrena vite. As mund është me po kështu? Ja, është një punë edhe me vetë vetën që e bën njeri. Varsisht prej moshës në cilën vjen në vend huj, po që i ven një huj, një moment nuk e di qysh, me një punë të madhe, me vetë vetën, me kalimin e kohës, me jetën, zgjo është në ditë edhe fakt je shlirë. Shpirtit është i qetë edhe naturalisht e një vetën vend tonin. është shumë interesant, po e du me theksu se e du jashtë mos se vendin ku ju më lindë, e kam një lidhje t'jashtë zakonshme me vendlindjen, edhe zotnimi gjuhës Shqipe që e kam, besoj që dëshman ndër tjera është një fakt real se so kam dashni për vendin edhe për poplin tem. Dhe me thonë, nuk ka nevoj njeri me zgjedh, a e donë ma shumë një vend a tjetrin. Thjesht është një dashni për dy vene. Njonim se je lind atë, se është vend i pararzëve tu, se janë lidhjet e gjakut, se i ki kujtimet e fëminis, edhe tjetri për shkak se jeton atë, se të ka ofru mundësi mu zhvillu, me bo jetën që të ke dëshiru me bo, se ki rrethin tonë, shëshnin tonë në këtë vend, dhe me thonë është një ndjenë shumë e mirë me një vetën vend tonën, si kur në Zvicër si në Kosovë. Se e kum pas një periudhë dhe besoj tjerë tri e kam pas, ku se kum një vetën vend tamin asë në Kosovë, asë në Zvicër. E kum pas një periudhë... Ku t'jesh që, edhe unë e kom pas këto, unë e do shta me thonë zakonisht e kanë këta, si rritën këtu e ku të bunë adoleshente.
Në adoleshencë, pikërisht e kum pas që atë ndjenjë, këto të thoi një huj, je shqiptar, sidomos me emnin Arbnore Hasani në Zvicër, nuk mundesh me kalu si Zvicran pa të njoftë pak, s'pako. Edhe kur shkajsh në Kosovë për shkak se i kena marrë do shprehi këto, i kena do vese që nështë janë ardhë shaca. Edhe janë ardhë shacat, jo janë këtu shprejhet, kena pas edhe nofka ma, kena pas nofka ma të qëja. Nuk ja vlen mi udhon vëmendje që të zene. Ti ku ka kun në adoleshencë, ku ka kun ma vonë, po nejse ti e burë, di si... Nuk është punat e adoleshencë, te kjo koha kur veç u para qëtë mo që këtë thej virus, edhe masanejna a thone kam pos që atë kohën shumë të keqe. Ndë ku më ka ndodhë më në Zvicër, unë me pos një javë pushim edhe mësë me shku në shpe. Në atë kohë isha, në atë kohën kër ishë në ato lypë vend për me bon zanatin, për me bo lerë, që edhe kisha kohë, kisha 2 muj, 3 muj edhe isha i lirë edhe prej antit punësimit, si mu isha me shku ose me odhtu, po punë e virusit nuk ma mundësaj. Edhe masanina e poshtë ashtë vetë me veti, bardel që kjo ka jetë se thënë një kom dhej edhe një për mje dhej. Si nuk je as anina, as nuk je që e rren, as nuk je që shka. Edhe që kjo më ka pasbon muaj me dyshu, abdin ato temën. Shpesh ka njëherë e thamë vetë me veti, shka i të bon bardel këto, këtë vend huj këto. Shumë shpesh, kur mërzit në thamë, shka i të bon këto larkë familjes, unë jam veç vetë, për ndryshe gruja nusja jem i ka prend këto, i ka vlaznit, i ka vlavin, i ka motrat, është rrit këto, unë jam veç vetë, nuk e kam mas vlavin, to asë në këtë komplet familjen i kam në Kosovë, dhe thamë shpesh, shka i të bon këto, veç vetë, shka, ka një herë, në olla vetë me vetë, thamë, mu më do këtë zukur që kam lindë këto. Evden, thamë, qëto e ki për pora, qëto hecë? është një ndryshim shumë i malë. Une ju kom përshtat të amon mirë, se ti je ardhë shumë e ri, për të jo ku në është të mo kolaj, po ndryshimi është se ti je ardhë me zarë, me një farë zori, pej zorit. Kjo është orë për qefë, batës kjo ka monusën edhe hajde. Tja theri për Zvicër edhe hecë. Mu e babi kër i kam thonë si jam të shku në Zvicër, një javë nuk më ka folë. Se 2 të jam të shpi, jam e të nga të mira. Për shka për dënë me shku. Asë për të më vendi kërra, për shka kikë. Një në nanë ma letë ka qenë është ta për mu integru, për në tjetërë nanë ma letë është për Bardyllin. Për kalzoj pëse na kur kena orë dhe kalzova ma herët vitin 92, shpresë ishëm që për regullot statusi gjendja në Kosovë, edhe që na për 1 vjetë 2 këthejheme. Edhe në fillim babi ajo është shumë vizionar, po të e po që na fëmija nuk po mundemi me pranu faktin se jena largu prej shpis, prej venit ton, edhe prej familjes, prej shkollës, prej shoshnis. Ta është na thejke, veç edhe 5-6 mujë. Që për këqyrëm situata është të ndryshu, veç edhe 5-6 mujë, deri sa edhe një kësështë na thejke mësën e gjuhën, kjeni fat, merë një vlerat e mira që janë këto. Ajë me ndajo në ka qeni vetëmi, që e ka ditë që kemi me qëndru ma gjatë se sa 5-6 mujë 1 vjetë, 2 vjetë. Po neve na thejke njerë 6 mujë, ta në thejke, hajtë në 7 deri 1 vjetë, edhe na këqërshëm kohën ka kalon të thonë mas 1 vite kena më këthy në shpe, se na mungaj ke familja, na mungaj ke rethi jo në atje. Normaliteti që shokun normaliteti atëherë të mungajke. Gjdo gjona ka mungu, dëmi me theksu edhe një element. Kër ka orët Bardhyli, komuniteti shqiptar veç e ka bo një lejveni në Zvicër. Kër kena orë në vitet 90-ta, shqiptarët nuk kanë pos konsiderat. Në Vales, për shambull, ka pos shumë pak të huj, në përgjësi. Edhe me konë si thmi, si 10-11 vjeqarë, i vetëmi nëzënës që nuk e ka emnin Zvicran, i vetëmi nëzënës që nuk e ka gjuhën amtore franga. Nuk është letë për një thmi plus që është të bo përpjekje, mu integru, me mësu gjuhën. Për shambull në vetë që në fillim tjovës, që ka keni bo në vikend? Vales, Zvicran dolë një shumë mecin në përbjeshk. Ta që e bëjë dhe une, për në atë ko, absolutisht nuk e kemi bo. Ju kalëzë që keni bo për edhe që shmi ju kalëzu që kemi pas mësafer, se nona ka pas shumë tofër. Edhe që dikush e ri ka ro qiftelis, një tjetër i ka ro gitarës, edhe unë jam tip shumë spontan, unë e kalëzë isha që kemi bo. Edhe ju do ke interesant, prap ishe ndryshe.
Po, që ajo diferencë tani me kohën bëhet një forcë. Edhe të bën ma tolerant, të mi pranu njerëzit që janë ndryshe prej teja, po edhe të një farë dhe mënyre mësohësh me e fiton një vetë besim edhe është një emancipim që e bën. Normal. Në fat gjatë është diçka pozitive, po në moment nuk u ka në letë për shqiptarë në atë kohë me u pranu prej shoqënisë zvicrane. Tash shqiptarët janë të integru mirë, shumica janë të shkollum, ose janë trit, s'pako janë të bo vërtet formacione jashtëzakonshme, se janë të tregu sukses të mirë. Edhe ku qka ishë sot ki shqiptar? Në punë benzinit me shku shqiptar, në kompani telefonet, Swisscom, salt e tjerë, pa dosh mi bo publicitet dikujt, Sunrise e tjerë, ki shqiptar që punojnë. Në Manar me shku në qendër komerciale, në Migros, në Kop, prap, ki dhe me thonë punëtor shqiptar. Edhe e gëzojnë asët një status ma ndryshe dhe zvicrant në njohin ma mirë. Arbënor, prente me kur eshin vizit të në Zvicër të one, ma fatë po në tha mësë me ditë me full Shqip, ta këtu po metë që në gjitha veni një Shqiptar, gotë hishë, pa tjetër e ki. A pishet të me thonë, ti dush me i falenderu Arbënora se kjo ta ka shtru rrugën. Shtru rrugën, falë. Ajo, keni përgadit terenin. Që shumë asë këni shtru asë asfaltit Kosovës, si pejta picës. Vëski marak se na i kena morë vlerat dhe seriositetin punë zvicranve, se nëse një gjo e mirë është në Zvicër, po punën, tip top, s'ka. Në Zvicër, një ndër gjonat e mira që unë e këmësu në Zvicër është respektin ndaj punës. Po. Në fakt, respekt që kalon një lloj dashnije ndaj punës. Me bo me qef, me bo me përkushtim, nëse ki orarin për shambull me kry në ora 4, nëse të kamet një punë që ty 15 minuta për me bo perfekt, rëndejnë 4-15, nuk e këshyr orën, për dalim prej veneve tjera. Këto kena morë gjona shumë të edhe nuk është, po mdo këtë rinia në përgjësi, sot në Zvicër, unë e pisha se tash qikat i kom tamon në punë e krejt, po nuk ka vlerë qatë shumë si përparen rruga. Vlerë ka, a ki qef me panu këtë punë, a ki t'jep t'i shka, t'këthen t'i shka. Për shtatët puna. Ndo këtë, ardhëll. Je shku mas pari me grunë, në Kosovë ku je shku, mas pari me grunë, atë kujtohet. Shumë një nuk kujtohet. Që shokona jo punë me nonë punë. Ruti, më ndo këtë pas ka pos kontakt me nonën temë, se janë dësene që për një mes nuk i kina... Ose me nusën, ose me nonën. Nuk i kam full porë dhe janë dësene që për një me të vërtit po më tërqia dhe... Kuk! U konë një rapor, u konë interesant. Qëvar video konë? Qëvar video konë? Konë viti 2013, fundi viti 2013. Edhe, së kur krejtë rinja këtu kur të vinë mas pori kanë qef me blej një BMW shumë të mirë, edhe në e patë më blej për në me kërë i ri edhe... Aba në moment, pse krejt BMW-ja, se unë jam ma shumë Mercedes, edhe u djeva. Arbënora nuk e dinë se Gjermoni vogël kër e ka vejtë babën e vetë, ka thonë, babë të co lojët kjerëve egzistojnë në këtë botë, dhe 2, që është të vesh 2, po të BMW-ja dhe do tjera janë, që prodhojnë abdinë. Dëmë konë është prodhim Gjermanë edhe mësë më qëtënja nejnë se... Edhe Mercedesi edhe unë jam prodhim Gjermanë edhe Volkswagen. Ka me rujtu në Mercedesin kur dalë në penzion, se ajo është për pleq, është pak ma shumë. Qërë mos po reklam këtu për BMW se i thirju në i thëmë, që tu me qitë parë. Më në gjysh mi avqu reknumin edhe mi u thonë. Falë, vazhdoj, është interesant që shqiptarët shumë kam BMW. Po e dina në shkon shtë mirë. Për që ato e kena zgjedhe dhe Zvicërën edhe dina në shkon shtë mirë, për që ato... Që aty talona une se unë jam Zvicrane, apet që edhe s'kam shka bëj, mu i bo nga shqiptare, a mu edhe nuk du. Për mu s'ka lidhje, veç a hetë s'kiri. Qashtë. S'ka mu në kërë. Unë e kom biciklën te me Ferrarin te më bot. Që aty mi, veç jepi gazë dhe hajtë. Hajtë kalzona tashti për që shkeme në unë. Edhe nuk i pata të regu kërkujnë Arbënor. Se për shkojnë Kosovë. Se të ishtë në ponë Marak, prend jo, për një me po ponë Marak edhe nuk rruga, ko e din të ndodhë di shka, bova kjeva në është pa për rrugë. Hecëm në ta natën, më në gjesë më rrinë më dikon njësh.
Gati se të më rinë në Serbi, janë në ka ofër vranë një zikon, edhe këshirën telefonin atër nuk e kesha me WhatsApp ose Viber ose këto sene tjera, normal telefone. Pa të më bo marveshje me nonën, ma të cingrajke, kur ma të cingrajke unë e thërsh, na normal. Kish pas thirë 3 herë, 4 herë, nonë më ngjesit. Edhe për këshyri, ja pa i krusa, shpëlloj mame tash pas ka thirë, tash ishta këshyri shakop, në musë ka ndodhë, ishka 3 herë, 4 herë, nuk unë ka ndodhë dhe 2 më cingru. Edhe për thirë, mam qysh ja je mirë, thash që mirë, thash jo, po na vejt një, qysh shkojnë procedurat mirë, jo, qysh jene, ajni mirë, nam, jo qysh jene. Ta ku je? Që në autoban. Po ban hajgarë, thash valoj po, kujnë të shku, thash që e kena dollë, qështu. Po ku je? Thash po në autoban be valoj, edhe i roke me bobej, ta ma në ty, nuk betajshë se në autoban. Thash, pse shakotrin e sen? Se di tha partel, ta dishka... Jam të një tha që mu ke afru nga gatë. Apëte nuk onë, për në me u konë një situatë që kur njëtë nuk më me spjegu dhe mos me emocionu për asoj situatë. Ta përdet jam të një tha që mu ke afru nga. Ta që ha të ka kalzu shkëllqimi për lavin tanë, ta që të ka kalzu, dhe që të ka kalzu, ta që jam të orë, sa tha për një me i të orë, edhe muhe. Ta që të pas ka kalzu S'ka të kërtë, veç që ka të orë. Pas ka kalzu, për lavin tanë, pas ka tratë, thu i ka kalzu që jam të shku. Jo, valoj, tha, më në gjasa si jam qulla, dhe gjysh, më kanë zejt trupit, më kanë zejt zamrët, se jetohorë. Edhe, në atë moment, që ja kam dhënë telefonin grus temë, edhe mos kam di, e kam lyp venin e por, ku mujtë më nalë me kërë, dhe kam thonë grus, që se më nësh me vëzit, unë e smuj, ma. Që shumë, se me nonën jam konë shumë i ledhë. Nona ka posë më atë tragedit e veta, ka vlavën e vrau luft, babën e paralizum 20 vjetë, djallin e vlavit, vrau në luft, në të nasendet edhe unë i kom nejtë gjithmonë më ngatë. Motër nuk kam, qikëm, ka posë më dhe qikë edhe djalli, edhe në tana, jam konë qëtë shumë i ledhë, so që pej vraujes mos ka mujtë me fosit më kryja, me më të zi që në shku në shpet qëtë shumë që jam pas emocion. Dhe ti këgjë shumë i e keqë se këtë sene, nuk i di qysh ke mrimu me morë nga zemrës, qyshtos... Më shtine edhe muë. Emocionove krejt. Allah... A mo dashnia e nonës, edhe për me qitë atë si mesazh me avdhon krejt dhe dune babën, për një me adhune du babën shumë. A mo dashnia e nonës nuk afrohet kërkone, që kush e ka nga atë për që a thani, shërëni, moni, shtrëngani shumë, mësil qëni nonët për dërë se me dashnit nonës nuk o kur që. Kur që s'kom atë që ta nëzej zamrë më shumë se dashnia në. Që kjo fjallë, ka sikur me pas tash mi përfundu emisionin se mos ka as shama thoni se qështu është. Kjo është yll. Une përshëndes shumë Besmiren, se kom full me ta në telefon, dhe kom thonë kalzam dishka, shaka që ka përjetu Bardhyli, me grud vetë kom full. Po këna kanë mirën e. Edhe falenderoj shumë, faleminderit. Ti para Arnori për mene shoqatat kulturore. A mirë është me nej shoqat? Jam aktive në lamit të ndryshme të shoqatave. Unë me motrën edhe me një shoqe zestrane, e cila është edhe deputete e kantonit Gjenevës. Ona Rok e kemi një shoqat që quhet 3A për ndihmë administrative edhe juridike. Kryesisht dhe me thonë, sot përjetojmë një shoqni ku ka shumë procedura byrokratike, ka njerëz edhe Zvicran që janë me origjinë zvistrane që nështë nuk i kuptojnë krejt hapat që do të me i ba për me gëzunit të drejt, po edhe që e kam bugjetin e kufizun, e në përmes shoqatës tonë, për shambull, ju ndihmojmë me i ba procedurat të ndryshme, edhe të huj ka, jo vetëm Zvicran, dhe me thonë ka gjitha origjina. Përsa i përket shoqatave kulturore bashkëpunojmë me shoqatat ndryshme. Gjeneva e ka një komunitet shumë të madh të Vitis dhe të Gjilonit. Dhe me thonë, Mitrovicës të vendindjes tem ka shumë pak atje dhe të Prishtinës me cilët na identifikojmë ka ma pak, po na bashkëpunojmë me kryetar të shoqatës të Zhegrës, të Vitis, për shembull, marrim pjesë në aktivitetet tyne, ju ndihmojmë ato ku kanë nevojë,
Për mua shumë e rëndësi me u zhvillu edhe ma tepër këtu shoqata, se është një mënyrë shumë e mirë me i këmby eksperiencat edhe dijet në mes shqiptarve dhe zvicranve dhe tjerve shtetas të huj që jetojnë në Zvicër. Është një platformë shumë e mirëfillt për integrim edhe është do me thonë domen që dhe në e mështes edhe me motrën që shumë rrite. Faleminderit. Shumë interesoj. Fol edhe pak. Shka me fol, Bardyli na ka qëllu, për doget edhe qesharak edhe emocional, mësafer shumë është pse jam qesharak, më thonë, pse se s'mën jam u po emocional. Mu më pëlqej rasti që e tregoj Bardyli, instinkti i nanës nuk spjegohet me shkencë. Jo. Instinkti, zemra e nanës që ka ndinë dhe instinkti i nanës është diçka që nuk spjegohet as me matematikë, as me shkencë. As nuk dveta, as nuk këllëzohet, ja, je martu ma. Beqore jam. Se mire ki se dhune kam qatë instinkt që ajo po pi ke vetë, po zhvilloj ke vetë. Si të bëjsh fmi, ato e kije në gjak. E është shumë interesant. Unë e shë dhe me nonën tem, për shambull, ja qëllën ka njëherë, na jena ulltojmë shumë edhe në kodër të punës, edhe për qef ose ulltojmë shumë me motrën, edhe ka njëherë kër na thret, sikur mi kallëzu, për shambull që ka ndollë diçka është e pabesueshme, po instinkti nonës është diçka shumë e jashtëzakonshme. E të në nonave në fakt. Që të lidhje si e kini ju shqiptar në vetin familje, që të lidhje familjare, a thue qashtu. Që ta duhet mi prunë Zvicër, me na mësu neve, se për mu si person, si rut, për mu është kjo punë shumë normale. Unë jam tepër e lidhë me qikat mija, po në familje, temen, me motra, me vlaun, me babën, nuk eksiston kjo. Kjo mu mërzit si person, se unë jam e mësume, nërishë unë jam e mësume me shqiptar, jam e mësume si duhet me pas lidhje nër veti. Të na nuk ka, që ta duhet mi prunë Zvicër, me i bo legjë si të më pas lidhje familjare, ma. Nuk më dhe të më po legjë kjo rotë. E ti, hajgore, po. Traditat e lashta që të thamë, për që ta lashta. Lashta. Amo me bashkjetesën me Zvicran e kena sjellë. Po. Shoshni, për shambull, unë shoqë që i kum pas, për para nështë para se me mjoftë mu, nështë ta Zvicranat i kanë taku print e tyne njëherë në 2 mujtë. Keni të sigurt se mas 2-3 mujve që kemi pas shoshni të mirë, të më që e të barë nora, filon dite jam me print. Që e të barë, filon mas dite e kam të rezervume. Filon vikendje e kam të rezervume print. Edhe instinktivisht, fakt, me qenë se kanë logarit me bo diçka me ty, ti nuk je i lirë se ti po kalon ko me familje, tani edhe ato thojnë, hajde edhe na të kalojna pak ko me familje tona, edhe gradualisht, fakt, bortët që kjo ndikimi pozitiv, edhe Zvicrant fillojnë me kriju një lidhje pak ma të ngusht me familje, edhe pse rrut ka Zvicrant ende që e kanë një lidhje familjare shumë të mirëfillta, që e kanë rrujt. Po ma pak, numerikisht ma pak se shqiptartë. Po. Ti halas nak i kalzue amirsh me na isha qatë. Që to se di që... Jo, nuk më karotë. Të në sëllëtër edhe nuk sa i dijen edhe nuk ka në shoqatë se është shoqatë e shqiptarë për shumë. Unë nuk e di për vete, ama nuk më ka radhë shumë. Nuk kam po, se kam shoqatë në temën, i kam të shpije që të një temën një shoqatë gati. Mentaliteti tipik shqiptare, mo shoqata synën me mbrojt interesa ma të mëdhej se familjar, ose... Jo, nuk e menova, shtërë e menova se nuk kam posë aktivitet të për shumë, më nej shoqatë nuk më ka radhë. Nuk më ka radhë, se edhe jam apolitik, edhe... Se mas shumë të shoqatat, ose që me donë të bimet e shqiptarëve shka e mbo, në solutor në e di, për shumë janë konë kur u konë njën për i kryetorëve të partive, atje ka ardhë, janë po njën e për shoqatave ka organizu, ose di shka tjetër kështu, amo... Për shumë nuk e di sa ekziston në këtë pjesë Zvicrës. Në Gjenevë është Universiteti Popullor Shqiptar,
i cili organizon kurse gjuhës, për shembull për gra, për njerëz që vinë prej Kosovës që nuk e dinë gjuhën. Kurset vallëzimit, se për mua unë e dinë të syre, ka shoqata që janë vallëzimit që i mësojnë vallat popullore, mësojnë me ra instrumente tradicionale që flis ose kënd diçka shumë të mirë fillta edhe për me rujt identitetin tonë. Se muzikën edhe vallëzimin vërtet e kemi shumë specifik edhe të bukur, unë du shumë. Te muzika kisha dashur me përshëndetje shumë Visarin, Visar Bytyqi, është djali i folkloristit njohur Halil Bytyqi. Ai bile këto ngren në jetën Gebojde ka pas një oda shqiptare u thirr. Nuk e di është më drejtën me kallëzu si 2-3 vjetë nuk kam pas kontakt, kam punu bashkë me Visarin, o ka një kohë shumë e mirë, aty o takësh me ketëri një Visari, djali i folkloristit edhe aty muzika folklorishke i kënë hava. Atë që ata muj me pranu, sa mos me thonë që s'kina pas takime, se diçka e kun thujet se gati sikur shoqat për më na mbledh me na pas bashkë nga të vetit. Për integrim, kthehem edhe një herë se me fol shumë rrethit e krejt pare, e kem pas ronë a i letë integrimi jyti, po sheni si ka edhe nej hapsin mi përmirësu. Ka alo shumë aspekte, ka komune më përmirësu. Cilat janë ato aspekte? Aspektet e tjere janë çdo njeri ose çdo njeri që vjen në Zvicër. Nuk e kam fjallën kështu si djali i ri, ama çdo njeri që vjen në Zvicër. Që afrohet mu organizu pak ma shumë aso kurse gjuhës, apo jo kurse gjuhës gjermanisht. Qamë se unë problemin ma të madhi me kursin në fillim në Zvicër se kam pas, kam shku me një kurs ku mësusja jeme nuk ka ditë mu ma spigu në gjuhë temë se shka është që e fjallë. A pe kupton ku e kam atë poentën për shembull Arnur, unë të kallëzoj ty së dush ose rudit me mi kallëzu së dush çep çka do me thonë që ajo. Kur zgjidhen mi shpjegu gjermanisht se çka jam të desh me thonë për çat. Tamam puna. Që ajo është një ona pe pika kurse, sidomos kurse gjuhës sa më shumë me pas për atë në fillim se vin. I shkon shumë e mirë. Jo, nuk e pa ta për tjertë. Për ty, për veti, për integrimin tonë. Për integrimin të ambullajrot, ma se ditë që edhe je Zvicranë, një lutje me bomu, ma dhonë pasëshin e Zvicrës, i shkonë mirë, që atë është integru të aman, ja, pa e gorë, se di, takshime, me kohën që këna gjithë mund të integru, se jo. Arbënur ti? Unë ma shumë do të më integru në Kosovë, se Zvicër, shkollë, njëtat shnina, jo të tyja do një mu integru në Shqiptari, do një mu integru në Kosovë. Unë kur rrive Zvicran, opsojnë, Arbënura të pëmendon se Zvicran, na përdojnë me ditë që ka mendojnë Shqiptarët. Kër shkojnë në Kosovë, po ka 10-15 vjetë, në njërën e mendimet, e kam ma shumë evropiane. Vlerat, traditat, i kam rujt ato që më pëlqenjë, i kam rujt shqiptare, dhe i du shumë gjuhën e kam rujt shqiptare. Historinë e shqiptarëve mundohna rregullisht me përmirësu, me mësu që ka interesant. Por mentalitetin e kam ma shumë të venit. Ndoshta është edhe ndikimi babit, i cili veç para se marrë në Zvicër ka pas një mentalitet pak ma evropian se rrethi, edhe kër jenë bëhë krejt bashkë, kanë ndiku. Po për integrim, unë mendoj për shambull që ende shqiptarët nuk jemi mjaft aktiv në disa lami. I rrim nështë ta bojmë aktivitetet me zvete, po kishu mujtë me u kyqë në të qashtje që janë ma specifike për Zvicrantë. Për shambull, Zvicra ka një popull shumë që është të u vjetru. Edhe na shqiptarët kishu mujt me vlerat tona, me edukatën që kemi, me bot diqka për njerësit e më shumë, njërë që mja u bo jetën ma të këndshme. Edhe i shkom besoj një hap i integrimit i ma të tjeshëm. Edhe pse ku mullëtu shumë Zvicër, ende janë do vene, kur flasë me do notere, me Zvicran, ende janë do vene që nuk i kom vizitu, që dëshiraj
në përbjeshk, në për vendet ndryshme turistike në Zvicër me i vizitu. Besoj edhe ajo është pjesë integrimit me njoftë mirë vendin në cilin jeton. Pastaj, ka me siguri nuk po më vinë tash men, po dhe domene tjera ku mundë me mu përmirësu në integrim. Po në kësha pas qef na shqiptar të me arrit një shkollë ku jemi aset vlerështume për Zvicrën. Jo më konsideru si të pric, jo si barë, jo si njerës të pa dëshirum, po për me fitu këtë status, na dohemi vetë me meritu, me punu dhe me meritu. Nuk dohemi vish me prit prej tjerve, me na jep ato që ka na dëshirujmë, po dhe na dohemi me sjell nisin me punu dhe me sjell kushtet që Zvicrant me ne ofru ato që ka i dëshirujmë na. Që ta shumë shkoj menja si the është punë duhesh me lyp vetë. Ka ra nërmen nune me integrimin tem, si po thutim duhet mu integru në Kosovë, unë ja kom njës para 25 vjetë mu integru, më bjen nërmen sa kom bone. Unë po hirje kom mësu gjuhën, nuk është si kom dash, gjësë qysh mi mësu. Kom bo shumë emocione kom pas ku vishin, na i musafir, ose ku shkojshim në Kosovë, i bëj mirë, nësa duhet mu që nesër, unë jëmë shku në pushim, po u qojsha, edhe, quna tamon, a thu, a i bëj tamon, a si bëj tamon, kom punu në shumë që drejtim të integrimit në Kosovë. Mini drejtim të ke punu alo, të pytjën tonë të famshmën. Andra ta i të po shqepa gjermanisht. Aja pas bo një pytje, Andra ta i shqepa gjermanisht. Ose, unë i kësha pos që me një Ti a i shqepa gjermanisht? Ja, shqep isha alo. Shqepa, mo, që pejteja, të se nuk e ti në njënë mësaferat ka vetë këto e ju. Veç ka lëzëna atëherë kër i ke po Andrën shqepa që kanë full printe du shqep. Nuk. Rut dëshme da tregu. Rut dëshme da tregu, që tash na të jena, për pojna me votar. Me votar, po. Zgiqore pa na tregu, që që ke po Andrën shqep, kanë full printe tu shqep në Andrën. Me dit që kom pa onër, kësha kalëzu, për nuk e di. Unë e di si jo me familje teme. Që ato e di. Nuk e di asë që kom pa. Nuk e di. Po ti kesh, a më kuptën ti ku po thamë unë i kom pa, a i sheti unë Shqipa a frangjisht? Vorët për njerëzve. Nëse po a ku pa na jo unë frangjisht? A për sheti kesh, po që kjo është e a mo që unë nuk shohë ndra heq, interesant. Edhe si të bi me flajt, mo nuk shohë kur gjohë teri me në gjithë. Nuk i mon men. Jo, nuk shohë heq, nuk shohë më shili sytë edhe mo më bëhë tërë. Shohë heq një gjohë, interesant. Ruta, një pytje, po më interesant. Bon. Masi po flosëm për integrim. Po. Me siguri masi ke qenë e martu me shumë gjatë me shqiptar, je mësu me shërbyqaj. Po. Ty është ka orë tjerën e parë kërë u mush për shambull saluni, ose vendi ku je kondo, dhe me tabak me shumë guta qaj, se unë si adoleshente kërë e këmë shërby, ne pim pak qoj, shpe, pim tozat në dhej. Po kur kemi orë në fillim, kur vishin mësafer, dhe me thonë ka ndodhë njëherë, kërë u konë saluni plët, për mu konë ma letë me shku mi kalu 3 provime në fakultet se me shërby qaj. Sinqeresht po ta thëmë. E po duve ditë që shë ke përjetu. A di që shë kom përjetu, unë e kom përjetu mirë, pse ku jëm shku herën e parë në Kosovë, u tutë shasi dojnë me mështi me qitë kafe. Edhe unë e kafet e disha si kanë me më përzi, se nuk janë më 2-3, pa janë 10. Edhe dikush e për mesme, dikush tamël. Edhe përzien të nqieta me gjezve, hajtë bishtin për pjetë, hajtë bishtin të poshtë, hajtë se kjo gjezve ka një shenjë që aty koku. Oj, thëjsha ku në cove që mësë mështi me qitë, kafe, të lutëna, qes qaj nuk e kom dirtin. Se e marë gjygymin, shkoje, qes mas pari, hajtë. Po, vesh një më ka orë shumë zërë, se më thëjshin për parë, më thëjshin duhesh me ditë, më janë i spejma 2 vjetrit. Thash janë konë 2-3 pleshku e di janë i cilë është me vjetër.
Hajde. Ose ku kanë thonë me qitë qojnë ma të ronë ose ma të letë, se rutit e matë qojnë kështu, që në ma i ronë si dhe ma i letë. Shumë o konë, shumë kom këshyrë, jëmë përgadit për parë, po të kalzoj drejt, ku kom qitë. Se në të ishin me mshtije, me madhë papuqe me shtikla, unë e kom pas qeftë të në jetë dath me hecë mrena. Po në usja dath qësh me hecë, nuk bëjke atër dath me shtikla. Ashtë unë jam e madhe vetë, atu papuqe, tajde, unë e dath. Edhe, isha me kone sigurt në kom, atër apet nëjna unë e ma e sigurt se me marë në thëu, e me shku, me qajet, me aqitë në ftyrë ku. Edhe i kapsha 2 prej herë, edhe ja qitë që aty në si, kujtoj që si herë ma të vjetër, të në që i me shku mi mush me gjygym. Nuk i mershim ato filgjonat e vogla, nuk i mershim mi këthy në kushin, po me gjygyma. Se na i kësaj shumë kushin, i më shumë, e që atë më kanë dozi sarmi për zita, në mëre milon gotat, dhe mi shi. Palaj si, ki ka bu që t'ja ke lo për zia, sa më s'pe mërvesh, ko shikujna është dhe. Ja, s'ka kuptem. Që kjo ke shumë e mirë. Une ju falenderoj shumë e tjepër e mi ardhë në fund të misionit, po, jo, ju hala ju, se une tash nalë në të full, po, a kini na i porosi për shikust? Hajtë Arbnora, ladies first. Ladies first. Unë e kam një porosin ndështa për prind që kanë një frikë, që integrime i fëmive të sjellë të asimilime. Unë jam një provë mjaft e mirë me zotnimin e gjuhës shqipe dhe me vlerat që i bartë, që njeriu mundet me mësu gjuhën, me u shkollu, me punu, me u shëshnu me Zvicran dhe njëkohësisht me dasht venin e vetë, me i dasht rojt e veta, me pas respekt ndaj gjakut tonë dhe ndaj pararzëve tonë. Edhe mesazhi jam është që integrimi nuk duhet me u marrë si asimilim. Integrimi është diçka pozitive, është i domosdoshëm për një popull dhe nuk sjell në asnjë mënyrë të asimilimi. Sa më mirë që një njeri e njeh veten, sa më mirë që i njeh rojt e veta, aq më mirë integrohet edhe është i aftë me i dasht edhe një popull tjetër edhe me bo një jetë të mirë. Ta përkthej këta une. I përkthej për shqiptar katonarqe. Nuk keni nevoj mu po Zvicran, po vesh mu integru. Me najtë si shqiptar, po mu integru. Bravo, Berot, që ta shumë love pa thonë kur gjohe, që to dhe ishta me thonë, Jo, bravo, Arbnur, shumë mirë, amo fëjtë se, din me ato, se të gjithë këtë shkollë që ke bo, pa tjetër se dësh me bo ka që gata, amo, në shkurtë dhe shqip katonarë që mi ju thonë, kujdes tu integru mosu asimilani. Se, edhe ruti bëllë mirë, edhe të shumë mirë, ama unë përse është katonarë që mi a qitë vullën, tu deshtë mu integru, ka që shumë, s'moni më po Zvicran. Apo? Me pas dasht natyra me na folë Zvicran, na kish folë. Jena lindë një pjesë botës që quhet Kosovë. Kalzoj krejt botës, se ti më nëshme mësu gjithë gjuhë. Ma shpejt se gjithë popull në botë. Se ti i 36 shkronja, Zvicran t'i kanë, Gjerman t'i kanë 26. Kalzoj Zvicran që na i kena... Unë e kokë në tje për e meshme. Se ti prej 26 me ke shku 36. Yes! Kalzoj Zvicran se na mujna me punu dhe ma mirë se Zvicran. Kalzoj Zvicran se ne e na shumë atë kulturum, se sa shumë popoj tjerë në të Evropës. Kalzoj Zvicran se edhe pse jena shqiptar dhe jena krenar që jena shqiptar, na apet dina më konë edhe t'integrum shumë mirë në Zvicër. Ta më në puna. Qyre, nuk mu jo në mi u kalzu Zvicranve, ati pse? Jo me vepra ja kalzoni vetë. Saktësisht. Po që do në dishtë me thonë, kalzoni u Zvicranve me vepra, se na mujna edhe ja dolmi. Unë pajtona absolutisht me Bardyllin. Unë besoj që një njeri meqëm, një Zvicran një meqëm, ma shumë ka respekt për një të huj që e nje originën e vetë, rojt e veta, edhe që njëkosisht është integrum këtu, se sa për një të huj që i mohën rojt e veta.
mohimin asnjëherë nuk mundet me kon pozitiv. Me mohu rojt e veta është me shku në asimilim, për thamë kështu në gjutë thjesht, se tani më thu jo po Edhe del artificial, po. gjutë shkollonde, jo po bandi gjerota. O, në abemi katunar, bre. Po edhe unë bre, qasë dhe katunorje janë. Jo, ama qysh, vetë se na katunor, na nuk dina miro ka kina dhe mu këthuj, në kështë dëni me zbog pak se edhe politiken e keni qashtu, edhe e din pak me ta pështjel, me ta bo pak me kasë, e din arë në rëvaj e garë, më s'po nërë. Unë po mëndona mi shprej gjonat njërën ma të mirë të mëndshme për me kalu mesazhi. E këto që ka për i tham janë të përjetume. Nuk janë diçka që i kom mësu veshin libra, po për me arrit në këtë mirëqenje që e kam sët, e kom bo një rrugë, unë edhe gjithë njerës tjerë që kanë ardhë në Zvicër, e kam bo një rrugë. Edhe ti nuk ishe konë sët kjo që je, si kur mos ti kishe kalu qëto 8 vite, 9 vite në Zvicër. Edhe doshte është një pasuni, është një fat i madhë që e kemi me jetu në këtë vend që na ofrën mundësin me u zhvillu edhe me bo këtë jetë mirë. Edhe shumë pa nderues, është një fat shumë i madhë që e kemi. Për gjitha këto mundësi që ju ka ndonë, po foli për veti, më sta s'kati edhe emisionin, me 32 vjetë edhe me Janisa peti edhe një hepi fillimit me bo dhe një shkollë, nuk e din cilat shtetet jipët kjo mundësi, mu ka dhona e mundësi, mu ka dhona mundësi shumë sene tjera, me gjithë një punë matë mirë, ose me pa marë për arsy se shka janë mundësi që për një me javlej me falimderu edhe shtetin Zviceranë edhe njerës në Zvicër që... Po të po, të ashtë Po dhe kena mjavë shpërbim. Po të po, si jo mu në hunë që këtu Zviceranë, për që ta ju duhet me livdu Zvicë. Ja, e rotë drejt më të kalzone nuk konsideroj heci Zviceranë. Për që e kam fjollën, në si qëtë një adhe ma herët, edhe si shoqë që të kam, nuk të konsideroj 100% kështë Zviceranë. Pas unë është nëjna, nuk nëjna është. Jo se kam dishka kontër, se banat puna mo, qa që je lirë edhe e ki atë qiltërsin me ne dhe kur full, për shamull me shqiptarët, so që shpesh thamë, që kjo mësë është undercover boss. A i den undercover boss edhe është nga provoku, është në vodë dishka këtë njërës, nuk më morë të më ka kjo 100% Zviceranë. Ja, po 100%. Ruta është një rast ku komuniteti shqiptare ka adoptu rutën, edhe ruta në asjeltas në ka adoptu neve mdokët, edhe shihet. Në shprejet ftyrës, në njërën që shflet, shihet që e ka një simpati për popullin tonë, edhe na e ndjejnë këto dhe pastaj natyra është e gome mirë, ja këthejnë. Na ka dosht, e na ka këqyr, e për zët e na ka knaqë. Faleminderit shumë për osit ilat, une ndashta me ju befasu me një valle që ta shqua me këtejmë natën e mirë dhe javën tjetër. Natën e mirë, hajde për ajkurt.